Një tetovare ka shantazhuar të dashurën e tij duke ia shndruar jetën në ferr. Bëhet fjalë për 35 vjeçarin IS nga fshati Veshall, i cili e ka shantazhuar vajzën 21 vjeçare, LA nga Tetova, me të cilën ka qenë në lidhje dashurie. Ai e ka kërcënuar se do t'i publikojë në rrjetet sociale fotografitë e saj, kurse përmes rrjeteve sociale i ka dërguar porosime për mbajtje kërcënuese se do t'i publikojë fotografitë e saj nëse nuk i jep 300 franga, njoftoi policia. Pas kësaj, ai ka hapur një profil të ri në Facebook me emrin e vajzës, ku i ka publikuar fotografitë kompromentuese. Për të ndërprer publikimet, nëna e vajzës i ja ka dhënë 200 franga. Para se të paraqitet në polici, ka arritur të ju marrë edhe 100 franga zvicerane. Sektori për punë të brëndshme ka ngritur kallëzim penal ndaj AS 31 vjeçar nga Tetova për veprën penale kidnapim. Policia njofton se ngjarja ka ndodhur më 14 gusht të këtij viti, kur në stacionin policor në Tetovë, AJ 33 vjeçare nga Tetova ka denoncuar kidnapim nga ana e ish burrit të saj, AS 31 vjeçar. Sipas policisë, para një muaji ish burri e kishte takuar tetovarën dhe me forcë kishte marrë në veturën Golf dhe ishte drejtuar për në fshatin Leshkë dhe më pas janë larguar për në fshatin Varvar, ku e kanë nxjerrë nga vetura, ka dërguar në kishë dhe fizikisht e ka sulmuar, duke goditur në kokë dhe trup. Sektori për punë të brëndshme në Tetovë ka zbardhur në tërsi këtë rast dhe ka ngritur kallëzim penal ndaj AS nga Tetova për veprën penale kidnapim.